Në spitalin bashkiak Pogradec ka mungesë të personelit shëndetësor. Në këtë spital nuk ka mjek neurolog dhe mjek infeksionist, duke bërë që qytetarët të mos marrin këto shërbime. Të detyruar ata i drejtojnë spitalit të Korçës, por gjendja ekonomike ju a bën të pamundur vajtje në këtë qytet. Ata thonë se në spitalin e Pogradecit ka më shumë se një muaj që këta mjek specialist mungojnë dhe kërkojnë zgjidhje sa më shpejt të kësaj situate. Lidhur me këtë shqetësim, televizioni Sot 7 ka kontaktuar me drejtorin e spitalit, Erion Thëngjilli, i cili tha se mungesa do të plotësohet më njëherë pas mbledhjes së komisionit të portalit Mjek për Shqipërinë. Në bazë të aplikimeve të kryera do të zvendësohet në Pogradec mungesa e doktorëve. Megjithatë, nuk ka një datë vendosur se kur do të bëhet mbledhja. Kështu qytetarët duhet të presin ose të zgjidhin mënyra alternative për të marrë shërbimet shëndetësore.